Ministri I Jashtëm I Greqisë Nikos Dendias bisedoi në telefon me Miroslav Lajçak, përfaqësues speciali I BE-s për dialogun Kosovë-Serbi. Dendias deklaroi se bisedoi me diplomatin evropian për ngjarjet e fundit në Ballkanin Perëndimor. Greqia është një nga 5 vendet e Bashkimit Evropian që nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, por Athina zyrtare ka njoftuar se do ta ndihmojë Kosovën të marrë liberalizimin e vizave. Pritet që javën e ardhshme ministri grek të shëndrojë në Kosovë për vizitë zyrtare e dyta brenda 3 muajve.